Atëherë, profesor, kemi lëvizjet shqiptare, do më thonë, kone iluminizmit, bile në Balkan, quaj iluminizm i vënuar, këj në Balkan edhe në Shqipëri, rilindasit shqiptar. Deri atëherë, do më thonë, kishte etni shqiptare, mirë po, kishte nacionalitet shqiptare, apo jo? Kjo është një çështje që duhet ndarë. Ton etnia ekzistonte sepse kishte parametra, por nacionaliteti është një term që lidhet pas revolucionit francez. Kështu që këto duhet ndarë këto dy lloj konceptimi se edhe projektimi i pikpamjeve të sotme mbi një të kaluar, edhe kjo e dëmton historinë. Pra, unë ndërtoj një skem të tashme në kokën time dhe dua ta implantoj këtë skem në të kaluarën. Kjo është një histori skematike. Pra të trajtosh një periudhë historike me temat e nacionalitetit, kur si fenomen nacionaliteti lindi me revolucionin francez, atëherë kjo do të thotë që të krijosh një histori partizane. Dhe etnia sigurisht ekzistonte dhe brenda perandorive kishte atë rol që historiantët kanë treguar dhe ajo që duhet më shqetëson është që ne duhet ta vendosim këtë pjesë të historisë në kontekstin e shpërbërjes së tre perandorive të mëdha të kohës, perandorisë otomane, austro-hungareze dhe ruse. Në qoftë se ne nuk e vendosim në këtë kontekst, atëherë ne nuk mund ta kuptojmë këtë gjë. Më lejoni të citoj edhe një herë Kroçën, i cili ka një poim shumë të jashtëzakonshëm se si duhet të shikojmë periudhat historike, si duhet depërtojmë brenda periudhës historike. Kroçë thoshte që në qoftë se thoshe historianëve, në qoftë se doni të kuptoni jetën e Ligurianit dhe Sicilianit neolitik, bëuni Ligurian dhe Sicilian neolitik. Do më thënë, duhet të vendosësh veten historiani në atë periudhë, jo të shikoj nga sot, kur kemi shumë burime dhe mundësi dhe të shikojmë, por na të vendosim në atë periudhë dhe të shikojmë se cilat ishin qëllimet ose ato aksione që bën aktorët historik i përgjigjesh i këtyre rrethanave. Kjo ishte zgjidhja me mundshme e kohës. Nuk mund të themi që ky ishte kështu, ky ishte i lig, ky ishte i mirë, ky ishte tradhtar, ky ishte ashtu, sepse të tilla cilësime aksiologjike nuk janë shumë të denja në një. Unë po përpiqem, profesor, atëherë të parashtroj të pyetjen e radhës, duke pas parasysh rrethanat e asaj kohe për etninë shqiptare të asaj kohe, e cila, do të thonë, ishte organizuar edhe ishte dominuar nga religjone, normalisht dihet se tre religjone dominante, dhe cila ishte arsyeja, e cila, pra, i shtyri, pra, rilindasit shqiptar që ta supremojnë, si themi, fen, ta supremojnë etnin dhe të ndërtojnë nacionalitetin. Njohim edhe thënje në famshme që feja shqiptarit është shqiptaria. Cilat ishën fillimisht shkaqet? Unë mendoj që është një nga veprat më të shkëlqyrat të rilindasve, duke e përjashtuar fen si faktor të zgjidhjes politike në dalim nga fkinjët që e bën një aktor të rëndësishëm të zgjidhjeve tyre politike. A është bërë gabim që atëherë? Jo, nuk është bërë gabim, është bërë mirë që fenë larguan nga aksioni politik rilindasit tanë. Dhe ishte një nga zgjidhjet e mrekullueshme që kanë bërë. Ndoshta vjen nga që ata mund të ta njiftin mirë revolucionin francez, se shumica prej tyre dhe kishin studiuar atje, dhe mendoj që ishte një zgjidhje e jashtëzakonshme për të ruajtur integritetin dhe identitetin e shqiptarve në aksionin politik të tyre. Sepse duhet të njohim që fet në atë periudhë kanë pasur dhe dominimin e perandorive përkatëse që i mbështesin. Kështu që mendoj që ishte një zgjidhje e mrekullueshme e rilindasve. Për të ardhur në kohën tonë, mua sot nuk më pëlqen që në diskursin politik në kohën tonë po bëhet prezent një lloj përfshirje të terminologjisë fetare. Para se të vazhdojmë me këtë tezë, profesor, do doja edhe një, si ka mundësi, do më thënë që në pjesën e dytë të dominimit të perandorisë osmane në Balkane, po ashtu edhe në trevat etni ku dominoheshin etnia shqiptare, në atë ko ndodhe konvertimi i madh i shqiptarve, cilat ishin edhe arsyet që qunë si pasjush. Unë mendoj që, dhe kjo është një fakt që ka të requr shumë studius albanolog për këtë fakt që pse vala me madhe konvertime nuk ndodhin fillimet, po ndodhin. Mendoj që
hipoteza e Bartlos e shumë autorve që kjo ka të bëj, ka shërbyrë si një faktor për të ruajtur identitetin për ballë presioneve asimiluse të fqinjve ortodoks, mendoj se është teza më e pranushme për mua. Sigurisht që kjo vlen të studiohet nga historianët më në detaje. Por unë mendoj që shqiptarët rrezikoheshin nga grekët të serbët. Nga asimilimi fetar, domethënë sepse feja ishte bërë si pjesë aksionit politik. Kujtojmë të kur zonja Di Durman, që ka një gjë shumë interesante, po të pyetësh një grek çfarë je ai të thotë jam ortodoks, po të pyetësh këtë jam ortodoks, po të pyetën, dhe po të pyetësh shqiptar ai të përgjigjet jam shqiptar. Domethënë, shikoj se sa fort ishte implikuar feja në aksionin politik. Kështu që unë mendoj që kjo mund të jetë një nga arsyet krahas të tjera, nuk përjashtohen edhe pushtusi, presioni e tjera tjera, por mendoj që një nga arsyet mund të ketë qenë edhe kjo. Ose, si mund të themi një lloj modus vivendi që janë detyruar shqiptarët të gjejnë me pushtusin për të siguruar mbijetesën e tyre. Atëherë, profesor, thatë se kjo ishte ndoshta edhe zgjidhja më e mirë që kanë bërë shqiptarët. A konsideroni se sot po kemi pasoja nga këto zgjidhje që janë bërë atëherë? Jo, unë mendoj që kjo zgjidhje që është përjashtuar feja në aksionin politik, mendoj se është zgjidhja më e mençur që është bërë. Dhe është tepër moderne për kohën dhe që u bën der atyre që e bën këtë gjë. Profesor, dihet se gjatë periudhës komuniste në Shqipëri, Shqipëria ishte i vetmi vend në tërë botën cili u shpall kështu edhe zyrtarisht si shteti ateist i vetëm. Ndërkohë përpiqem të bëj një ndërlidhje këtu edhe me thënien që e citova më herët, feja shqiptare të shqiptarisë, ndërkohë që aty sikur anashkalohet paragrafi i parë, mos haroni kisha e xhamia, feja. Po është një përpjekje për të shkuar për te fes e shqiptarë? Jo, nuk e mendoj që regjimi komunist kjo u bë për të tila arsye. Ajo është bërë për hir të regjime totalitare dihet që pranojnë vetëm direktivat e njëshit dhe pranojnë një ideologi të caktuar. Do të thënë, si thua, ateizmi bëhet feja e shtetit. Po, megjithëse kjo ishte rast unik në Shqipëri, rast unik i zyrtarizimit, dhe kjo mendoj që edhe kjo periudhë mendoj që duhet studiuar me seriozitet, jo me pasione, por duhet të shkohet deri në fund dëshmive, dhe kjo është një nga sfidat e mëdha të historianëve aktual për të treguar këtë aksion që u zhvillua dhe cilat ishin faktorët ose qëllimet e aktorëve që e bën këtë gjë. Kjo do t'i shërbente më të mirë vetë njohje e sonë. Profesor, te ne kemi pasur sidomos kohëve të fundit, domethënë pas daljes në pluralizëm të Shqipërisë, pas vitit 2000 kur edhe pas vitit 99 kur edhe Kosova përfundimisht domethënë u shlirua pas shpalljes pavarësisë të vitit 2008, kemi disa vepra, akte, jo të mira, terroriste, të cilat ndodhen në Amerikë dhe, ose ishin përpjekje për të kryer akte terroriste, në Amerikë, në Shtetet e Bashkuara dhe në Evropë, në Gjermani konkretisht, për shembull, të shqiptarve. Si shpjegohet pra kjo, dhe më thonë, që ndodhin pas, dhe më thonë, pas shlirimit, pas gjithë këtyre mundësive dhe pas gjithë kësaj përkraje që mërën nga vendet mike? Përëndimore. Sigurisht kjo është një gest i keq, për që ose do të gjykoj me termat moral të këti aksioni. Por, unë mendoj që ka nuk duhet që ti veprimin individve, sepse jo të gjithë individet janë të ndriquar, si mund të shpresojnë iluministët, ti veprim në individve ta projektor një kombi të tërë. Dhe kjo është pasoj e propagandës që bëhet. Dhe unë mendoj që shoqëria shqiptarë, sidomos Kosovë, edhe a përgjigje dhe qëndrimin, por unë mendoj që duhet të jemi, po përdor një term të propagandës dikushme më vigilend ndaj projekcionit të akteve të veçuara
për t'ja imponuar një popullit të tërë. Dhe këtu duhet jemi shumë të vëmendshëm në kuptimin që t'japim një shpjegim dhe t'jemi më proaktiv në shpjegimin e vetvetes. Konsideroni se mund të ketë ndonjë rrezik të polarizimit të situatës, si themi kështu të. Jo, unë nuk mendoj që, do me thënë, këto aksione të çojnë në një polarizim të shoqërisë, sepse ne të dyja, shoqëria shqiptare sot ka të tjera prioritete përpara dhe nuk mendoj se këto mund ta largojnë. Sigurisht duhet të qenë të vëmendshëm që mos shkasin në këtë hulli, sepse nëse aksioni konkret do të shkasi në këtë hulli, atëherë rrezikon të ngatrohet me vetveten. Profesor, një çështje shumë e diskutueshme, sikur se në Tiranë po ashtu edhe në Prishtinë, është çështja e identitetit nacional të shqiptarëve në Kosovë dhe në Shqipëri. Si e shihni, domethënë, identitetet ose identitetin e të dyja fare? Ka afërsi, ka ngjashmëri, ka dallime? E kam quajtur debati që u krijua atëherë një debat steril në kuptimin shterp që nuk i shërben shoqërisë, sepse për mendimin tim, sepse çështja e identiteteve është e zgjidhur dhe duhet theksoj që një nga drejtimet kryesore të Këshillit të Evropës është mbrojtja e identiteteve dhe nga identitetet veçanta. Ka një konvent të posaçme, ka dy konventa për të minoriteteve dhe të gjuhëve dhe Këshilli i Evropës është interesuar të mbrojë këto pasuri kulturore identitare që karakterizojnë Evropën deri në njësi më të vogla, edhe njësi gjuhësore. Kështu që në këtë shoqëri vlerore që duam të integrohemi, ti kthehesh një lloj qëndrimi, si të thuash, ontologjik që ta lidhësh identitetin me një faktor ose me një parametër për të treguar që identiteti im është më i lartë se sa i tjetrit, ose identiteti jon ka bazamente më të forta e tjera, mendoj që është një diskutim i kapërzyer nga pikpamja intelektuale. Si duhet qasur kësaj problematike, sipas jush, profesor? A konsideroni se pamohushëm ne dim se kemi pasur një periudhë këtë një bllokade mes njëri tjetrit. Të paktën kjo periudhë të paktën ishte 50 vjeçare. Edhe gjatë kësaj periudhe me siguri se kishim një rrugtim pak a shumë të ndryshëm, i kam fjalën për shqiptarët në ish Jugosllavie, posaçërisht Kosova dhe ata në Shqipëri. Konsiderojnë se kjo ka shkaktuar divergjenca mes nesh? Jo, unë nuk e kam konstatuar personalisht me kolegët që kam njohur edhe në Prishtinë. Dhe mendoj që tashmë ne nuk kemi pse t'ja hedhim fajin tjetrit në qovë se nuk kemi bashkëpunime. Deri dje ishim mësuar që janë kufit, është Serbia, etjera. Aktualisht, është e papërligjur që nuk kemi shkëmbimet të mëdha midis të dy pjesëve në aspektin kulturor akademik, sepse kjo do t'i shërbente edhe për të njohur, edhe për të hequr stereotipet të krijuara si rezultati mbylljes për njëri tjetrin, por edhe për të kuptuar më mirë shoqërit përkatëse, dhe kjo do t'i shërbej, si që thashtë edhe njerë, për sëri për e theksoj vetë një jeson. Por këto duhet të jenë shkëmbime akademike permanente dhe jo sporadike. Po, çështje shumë e diskutueshme krahas kësaj është edhe çështja e pas shpallës pavarësisë ka rrymime në Kosovë që përkrajnë idenë e kombit kosovar. Një kombi të ndryshëm në kuptimin supraetnik dhe ati të Shqipërisë. Më që se përdore termi komp, nuk mund përjashtohet termi etni. Po, nacionaliteti. Nacionaliteti. Kështu që është një paradoks të bësh një komp mbi supraetnik. Një e përjashtoni, si këtë. E përjashtoj, sepse do edhe nga pikpamja konceptuale nuk mund bësh dot të tila akrobacira, sepse po përdore terminologji nacionale, e kudon do të regosh që etnia ekziston dhe dijen faktorët historikë si e bënë. Kështu që unë
nuk jam shumë i kësaj për të krijuar dy identitetet veçanta kur ne nuk është ideja a jemi po a, si si janë gjasat rrjedhë të zhvillohet kjo gjë do të thonë jon ku gjasat gjasat i bën njerëzit donat do të thonë gjasat nuk janë produkti një fuqie mbinatyrore që i projektojnë gjasat i krijojnë njerëzit pra jo në sensin si thua improvizojnë por në kuptimin që varet nga aktorët historik se sa të kohës ne që na se të gjithë aktorëve që na barat jetojmë këtë periudhë që të gjejnë zgjidhjet përkatëse me qëllim që të mos mos të dëmtojmë identitetin tonë. Konsideroni se çështja e diskutueshme është edhe gjuha, dialekti gjeg me standardin e vitit 72. Përfaqësuesit e rrymës, si themi, asaj më gjegnishte, konsiderojnë se shumë fjalë të gjegnishtes janë përjashtuar nga fjalori drejtshkrimor, nga kongresi aty dhe standardi duhet të rishikuar. Konsideroni se kjo do të ishte e mundër apo do të shkaktonte probleme në shoqërinë shqiptare në letra, në komunikim? Unë sigurisht mund të marr rolin e ekspertit të gjuhësisë, por unë e kam ndjekur këtë diskutim dhe mendoj që një nga fitoret e arritura është njësimi gjuhësor, do të thënë ky identitet nuk mund të kuptohet pa këtë gjë. Sigurisht këtu historian gjyhtarët kanë njësimi gjyhësor ka ndodhur në kohën e diktaturës. Nuk ka rësi. A e dini ju që në çdo regjim, edhe në Francë, njësimi gjyhësor është bërë me dekret mbretëror. U vendos që kjo do jetë. Nuk ka ndonjë gjë. Unë nuk e shikoj ndonjë problem. Unë shikoj problemin që të zbulojmë se sa ka qenë implikimi politik në imponimin e studiuzve. Dhe atëherë në këtë kohë lirie, si mund ta largojmë të gjë dhe çfarë mund të riparojmë nga ky gabim që ka ndodhur për rrethanat që dim. As të mbyllim derën ose as të privilegjojmë një rrit dialekt ndaj tjetrit, por të gjejmë se cilat janë ato shprehje të pasura që na tregojnë mënyrën tonë të jetesë, sepse gjuhësia, gjuha, mitet, të gjitha shprehin brengat, shqetësimet e kohës tonë dhe ne duhet i ekspozojmë këto gjë. Por dhe nuk ka asgjë të keqe që pasuria e një dialekti të bëhet pjesë e fondit të përgjithshëm. Kjo është pjesë e procesit të brendshëm që zhvillon një fenomen të caktuar dhe gjuha. Por po e theksoj edhe një herë që nuk ka asgjë të keqe nga një njësim gjuhësor ku njerëzit të merren vesh me njëri tjetrin. Atëherë përmendët që nuk ka asgjë të keqe që gjuha të pasurohet edhe me fjalë të cilat ndoshta kanë mbetur edhe në harrezë, ndoshta mund edhe të zhdukën si pasojë mos përdorimit të tyre. Absolutisht. Sa ka në qarqet elitare në Tiranë, sa ka gatishmëri, si të themi, për t'ju përgjigjur pozitivisht kësa ideje? Unë mendoj që shumë gjuhëtar, aftohen për më dhe kolet Stopallin, janë të këti drejtimi për pasurimin e gjuhës me këtë pjesë që mund të ketë mbetur e jo në vëndin e duhur dhe kjo mund të visi rezultati i përhapjes asaj letërsie ku individë caktuar për shkak të rrethana politike i kanë anatemuar, tash i është koha që këto të bëhen pjesë e fondit kulturor. Dhe në qoftë se ato bëhen pjesë e fondit kulturor dhe bëhen objekt diskutimi, bëhen nga shkolla akademik, ato pastaj objektivisht bëhen pjesë e fondit gjuhësor të një sistemi gjuhësor të caktuar. A mund ta konsiderojmë si përpjekje të kësaj natyre para pak ditësh kishim edhe unifikimin e një abetarje të përbashkët mes Kosovës dhe Shqipërisë. Si duket kjo ide, kjo iniciativë? Kjo iniciativë është shumë e mirë se i shërben këtij, domethënë për të këtij komunikimi që të kemi një bazament të përbashkët. Por unë mendoj që nuk është i mjaftueshëm. Çfarë duhet bërë? Duhet shtrirë në të gjitha fushat. Pra duhet që ky komunikim ky të jetë jo vetëm filloj me një abetare, por të jetë një aksion i madh që të përfshi edhe aspekte tjera kulturore të cilë që na afrojnë dhe
dhe formojmë atë, si thua, jemi pjesë, bëhemi pjesë e pasurisë kulturore europiane. Dalim pak te edhe te politika, raportet Kosovë-Shqipëri, konsideroni të domosdoshëm bashkimin Kosovë-Shqipëri në kuptimin administrativo-politik, apo mundësin e ekzistimit të dy shteteve shqiptare, themi kështu, orientimisht, parimisht. Në fakt kjo është jashtë, si thua, interesave të mia shkencore, por mua më duken qik... Si intelektual, si është. Mua më duken qik, duat të theksoj që mua nuk më përqenë termat ekstremal nacionalist. Ha? Do jap një formul që së shimja, është Tocquevillit, i cili ja u tha francezve duke ndjekur përvojnë e revolucionit amerikan. Këtë lloj patriotizmi me parula, me frazat, më dha, aje quam patriotizm instinktiv që e marim që nga qumshi nënës. Por ne, u thot francezve... Ne asharoni pak patriotizm instinktiv. Instinktiv, do më dhe që gjithë e kemi këtë lloj patriotizmi, pa, që duan vëndin, lavdin, që ne jemi më të mirë, që kultura jone tjera, që ne jemi më të vjetri dhe tjera tjera. Por, Tocqueville thot që ka një lloj patriotizmi që a quhet patriotizmi iluminist, thot gjithë që unë e gjeta në Amerikë. Që do të thot? Dhe këtë nuk e them në njerë duket sikur referimi të Amerika e Europa bëhet si argument absolut. Jo, nuk e kam në këtë. Unë e kam të ky mendimtar që më pëlqen arsyetimi i Tocqueville, që ky lloj patriotizmi iluminist duket si sikur është i lehtë, sikur është i butë, por është më i qëndrueshëm se sa ai instinktivi, thot Tocqueville, sepse si shpjegohet, thot, që njerëz që vijnë nga vende të ndryshme, me formim kulturor të ndryshëm, vijnë në Amerikë dhe po i shave Amerikën zë se ke shar çdo njeri. Sepse, thot, ai vend ka ditur të realizoj unitetin, bashkimin e interesit personal me interesin e kombit. Dhe po shave kombin zë se ke shar individualisht çdo amerikan. Duat them e këtë, duat them që ne kemi ardhë, jemi në këtë detyrë të një lloj patriotizmi iluminist. E thënë me Shqip akoma, patriot është ai që i bën shqiptarët më të lumtur dhe të jetojnë më mirë. Nuk ka nevojë për parullat më dha. Kush e realizon këtë detyrë që i bëj shqiptarët të jenë më të lumtur dhe të jetojnë më mirë, është bërë patriot. Detyrë dhe s'ka nevojë që të bërtas dhe t'i bjerë gjoksin për kombi. Po kjo qasje, kjo nuk e rrezikon Shqipërinë, Kosovën nga fqinjt që dihet që shpeshherë kanë shfaqur ambicet e tyre për të shtu. Por edhe këtu më lejoni të përmend letrat e federalistit, ku një nga autorët e saj Publius që argumenton të nevojnë e krimi shtetë bashkurat e Amerikës, duke ju referuar një abati francez, abati Mably, thoshte që fqinjët janë armiq të natyrshëm të njëri tjetrit. Po. Dhe ata mund të heqin dorë nga armiqësia nëse do të arrijnë të gjejnë marrëveshje midis tyre. Kjo është më së evidente. Po çka në si në rastin e Kosovës që ne kemi problem me fqinjët veriorë. Fqinjët natyrisht ne i dim këto, janë të edukuar me këtë gjë. Sigurisht u takon elitave politike të gjitha vendeve, edhe të vendeve tjera ballkanike, të Serbisë dhe Greqisë, që ta ndërtojnë politikën jo më me konceptet e vjetra, por të shikojnë, duhet të gjejnë një, si thua, një marrëveshje që sepse kjo klimë armiqësore nuk i shërben asnjë palë. Pa, kështu që ato duhet të, do kjo mendoj unë është më tepër një vullnet që duhet të ekzistojë elitave politike dhe nga ana tjetër duhet një qëndrim i elitave kulturore të cilat mos bëhen bisht të faktorëve politik. Sepse nëse Tocqueville për shembull fliste për rrezikun, problemin e demokracisë, rrezikun e manipulimit me instinktet demokratike të turmës që bën që të dalin në krye lloj-lloj sharlatanësh, unë do të duke perifrazuar këtë, do të thosha për rajonin ton, ekziston rreziku i manipulimit me instiktet patriotike të turmës. Pa. Dhe kjo për mua është shumë me keqe. Pra, për të kthehemi duhet, kemi nevoj edhe ne edhe fqinjë, për një lloj patriotizmi iluminist për cilën fliste Tocqueville.
Atëherë folët për elitat kulturore, përmendët elitat kulturore dhe elitat politike. Konsideroni se gjatë këti 20-vjeçari tranzicionin në Shqipëri, e pashtu edhe gjatë kësaj periudës e pas luftës në Kosovë, elitat kulturore sikur janë zhdukur, sikur ekzistojnë në përqoshe, sikur nuk u kanë mbetur hapësir, apo është se edhe ato janë një farë mënyre instrumentalizuar nga politika, nga aplikimi politikës ditore? Është, të dyja këto ekzistojnë në kuptimin që ka një pjesë që kërkon të qëndroj politikës dhe të marë favore prej saj, ka dhe një pjesë që përpiqet të angrërë nga pikpamja vlerore shoqërinë. Dhe kjo është pjesa, si do të thoshte Pitrim Sorokini, përbën shpirtin e një kombi që edukojnë kombet. Unë mendoj që ka një lloj divorci ose shkëputje midis faktorëve politik ndaj atyre kulturor. Ndoshta mendoj kjo vjen edhe një lloj mentaliteti të vjetër që kush ngrihet lart administrativisht qëndron lart edhe akademikisht. Kjo nuk qëndron dhe duhet që aktorët politik duhet të qëndrojnë më pranë elita politike në zgjidhje. Me afton të kujtoj, po të lexoni librin e Margaret Macmillan, kur Wilson i erdhi në Europë Konferencë e Paqes, kishte një vapor plot me ekspertë që vinin nga fusha të ndryshme, intelektuale, kulturore e tjera, dhe kur njëri prej këtyre, në drejtuesi i tyre, i thanë kolegët që pyete presidentin cilat janë interesat e Amerikës, kur vajti e pyeti, që ne t'imbrojmë, kur vajti e pyeti, Wilson i tha, gjeni ju interesin edhe ma thoni mua ta mbrojun. Pra ne duhet të kemi një lloj raporti tjetër me elitat politike, me elitat kulturore. Atëherë, elitat politike, si vlerësoni ju rolin e elitat politike sotë në Tiranë, në Prishtinë? Sa e ndukë vënë këtë drejtim me kriju kushte, me kriju hapsirë, për gjitha grupet e interesit? Unë mendoj që elitat politike ura barat ndodhe në një nga momentet më kyçet të historisë Shqipërisë. Dhe ne përgjithsisht nuk e përdorim një koncept në arsyetimet tona, por që në literaturën politiko-filozofike shqipranishëm konceptin e përgjegjësisë qeverisëse. Ne duhet t'imbasim drejtuesit tanë me pasojat e veprimeve të tyre, pra me rendimentin e punës të tyre. Dhe një nga ky koncept mendoj që nuk është shumë i pranishëm në këtë aksion dhe mendoj që vim tek një formule famshme që duhet të kemi një shpirt lartë qytetarie me qëllim që ti kontrollojmë edhe drejtuesit tanë që të bëjnë veprime sa më të mira. Si thoshte Montesquieu, qytetari mund të vdes dhe njeriu të mbetë. Detyra e elita kulturore është të ngrërë qytetarin përballë pushtetit, nuk u bëjë termi negativ, sepse ne dikur rjetuam totalitarizëm kur u vra qytetari dhe ishte njeriu. Tashmë jemi para detyrës të ngrëm qytetarin që është xhelos për lirinë e vet dhe do të luftojë për lirinë. Dhe ajo që më shqetëson më tepër është që liria është një shumë e vështirë. Më kujtohet u fjalimi i Clintonit kur tha që ne bëm luftën, ju duhet bëni paqe. Po, paqja është shumë e vështirë. Dhe liria është tepër e vështirë dhe është gabim të thuash që është e lehtë. Dhe më lejoni të citoj një gjë shumë të bukur për të Rusoj që ja u tha polakëve, ka një shkrim për qeverisjen polake ku thotë liria, u thotë dhe që mendoj që ka një vlerë edhe për ne sot, është tepër universale, thoshte që liria është një ushqim me shumë lëng që duhen stomak tepër të përgatitur që ta treti. Po. Dhe pasaj shtonte, a liri, thoshte, ta din njërzit se sa të forte janë ligjet e tua të braktisin me njerë. Në më dashë duhet të them, duke lidhur me citimin e Clintonit. Duhet ta kuptojmë këtë se ma mirë është tje. Duhet ta kuptojmë që ne shqiptarët kemi dhënë provat mrekullueshme të lirisë kombëtare, që ka qenë burim frymëzimi i penave më të shkuara të Europës. Sot
ndodhemi përpara dilemës të organizojmë lirinë politike dhe civile. Liria politike dhe civile, si thotë Rousseau, është një ushqim shumë i rëndë që do stomak. Pra hajtë përgatisim stomakët, përgatisim qytetarët që ta realizojmë këtë liri dhe kjo është liria me vështirë. Profesor, pse me gjitha të ne shqiptarët në Kosovë, në Macedoni, në Shqipëri, po ashtu në një masë madhe ditë, vazhdimisht kanë probleme me realizimin e drejta dhe lirive të tyre qytetare, komptare, do më dhënë përderi sa popit e tjerë këtë Balkanit, këtë qështë e kanë zgjidhur që mati. Si ka mundësi të ne vazhdimisht të balafaqohemi me këtë? Unë mendoj që dhe popit e Balkanit qështë e lirive dhe drejta dhe njeriu nuk e kanë zgjidhur në lirin komptare. Lirin komptare është tjetër gjë, është për prirë faktorve historik të njëra mbështetje. Ajo është një fundament, një bazë për një realizu të tjera. Po ne lirin komptare e kemi. Nuk është se kemi. Jo, në Macedoni, për shambë, nuk e kanë. Macedonia, ajo ka të bëj me imbroljon balkanike, si mund të themi në gjuhën e përgjishme, që do jetë edhe si rezultat edhe i mëqurisë aktorve politik në zgjidhe që do të paraqesin. Sepse kanë tashmë një diplomaci të re që zhvillohet, që është diplomaci e drejtave të njeriut, dhe duhet që të nxjerrin maksimumin e mundshëm nga këto faktor të rinj që drejtojnë botën. Në qovë se nuk i kuptojnë këto gjë, është për të keqen e këtyre aktorve. Por duhet që din të ledzojnë mirë këtë gjë dhe të realizojnë lirin komtare, e cila është para kusht për, thamë, për lirin të tjera, normalisht. Ajo të ndodhe, por në pjesët tona, Kosovë dhe në Shqipëri, ndodhemi për balla kësaj detyre për të realizuar atë që do të, që në literatur, duke si termi thjesht, po unë e kam kritikuar dhe në shumë shkrimë në Tiranë, duhet të ndërtojmë shtetin e së drejtës. Në diskursin politik nuk përdoret termi shtetin e së drejtës, po përdoret termi shtet ligjor. Edhe diktatura, shtete ligjore janë, po si janë të drejtë. Shtetin e së drejtës nuk është thjesht terminologi. Shtetin e së drejtës bazohet me një poim që shumë i thjesht a thuash, po shumë i vështirë për të realizuar. Që të gjithë janë barabart para ligjit. Ky është shteti së drejtës. Ne ndodhemi për balë kësaj detyre të realizojmë pikri shtetin e së drejtës dhe drejtat e njeriu dhe demokracin për cilat, si që thosh një fjalim në Universitetin e Berlinit, Giscard d'Estaing, me këto mund flasim për një lloj patriotizmi europian, për herë sepse i kanë realizuar këto gjë. Dhe ne duhet që t'i afrohemi këti komuniteti vleror. Se shpesh e Europën e shikojmë si një vënd ku do na bjerë një lumë parash, po të antërësojmë, po nuk e shikojmë si një bashkësi vlerore. Si është një orientimin e shoqërive tona, politikës, orientimin nga Evropa, nga Brukseli, do më thënë, gjithë shpresat që i jepën qytetarëve është gjithmonë Brukseli, Evropa, liberalizimi, vizav, orientimin, bashkimin evropian, konsideroni se kjo është një lloj opiumi, apo është edhe një... Jo, unë mendoj që në qovë se kjo do t'jetë pjesë e sinqer dhe serioze angazhimit, kjo do t'sjellë vetëse të mira. Sepse çdo shoqëri ecën duke pasur një ideal të caktuar. Dhe ky ideal që ka frymëzuar njerëzit sigurisht ka qenë ky komuniteti Europian, Amerika, lirit, vëndi shoqërive të lira. Pra këtu nuk ka asë gjithë keqe të bësh ideal të aksionit tëndë një realitet më të mirë se sa ky joti. Por që do të ndodhe në një situatë hipotetike, si kur ky ideal i unë të shbëhej, si për shumë kemi raste kur folit shumë për Greqinë, cila mund të braktisë pas taj ka shumë zëra që, qka do të ndodhe? Me shëshëri tona. Shumë e sakë, në filozofinë e historisë është e njohur kritika e popri nda historicizmi këtë bëjmë parashikime dhe profeci në shkencët sociale. Nuk mund të bëjmë do të profeci, se ku do të vemi se ndryshe do të mirja pamin e një profeti që ta dhja se shdo ndodhë. Por ne dim që sot për sot kjo është gjë e mirë që mund të realizohet. Dhe sigurisht, si shto është e Jacques Delori, Europa është një
entitet pa identitet. Në kuptim që dhe Europa është një projekt që është në proces bërje, nuk është një projekt përfundimtar. Po ta shikojmë si një projekt përfundimtar, bëjmë gabim. Pra vetë Europa është një proces, po të shprejmë me gjunet e Hegel, është një proces të bërit. Kështu që ne duhet që t'i afrohemi këtij procesi dhe të bëhemi palë, dhe jo thjesht, si thuash, të marrim balloma nga Europa dhe t'i projektojmë këtu, por ta marrim Europën ashtu siç është, si komunitet vlerësor. Po, profesor, brenda këtij komuniteti vlerësor, brenda paradigmës së evropiane, si e shihni shqiptarin, qoftë Shqipërisë, qoftë Kosovës, e shihni të parafërt me veçoritë që i kanë mentalitete tjera të popujve apo të ndryshëm? Unë mendoj që fakti që shqiptarët përgjithsisht janë pro këtij bashkimi është një gjë që e nderon, por shpeshherë ndjejmë veten të përjashtuar në këso rrethe. Po sepse normalisht sepse dhe ne kemi disa detyra që duhet realizuar, atë që thash duhet bëjmë shtet nëse drejtës një. Duhet japim prova që dim ta ndërtojmë këtë shtet dhe dim që ta vëm funksionimin e jetës mbi parimin e lirive dhe drejtave të njeriu. Kjo është arsyeja kryesore? Mendoj që kjo është arsyeja kryesore. Po sepse nuk mendoj që Europa gjykon me terminologjinë e shekullit 18. Ka bërzyer që kur filloi projekti europian të realizohej. Dhe të gjithë kanë kuptuar që sipas formulës së Kudenov-Karlegjit që një Europë e ndarë baras luftë, një Europë e bashkuar baras paqe. Domethënë kjo është kuptuar fare mirë nga aktorët politik europian. Dhe unë nuk shoh asgjë që ne të na largojë nga kjo gjë. Por mua më shqetëson mentalitetet të cilat çuditërisht ngelen dhe po ju citoj një analizë shumë të bukur të Mitat Frashërit, të thënë në vitin 1924. Edhe atëherë ekzistonte, thotë Mitat Frashi, mentaliteti që Europa ajo që na bëri, ajo të na rregulloi. Dhe të gjithë mendojnë që çdo gjë duhet vim ta presin nga jap Europa. Dhe Mitati ka një analizë shumë të bukur, thotë që shqiptarët duke mos qenë të mësuar me jetë pavarur politike, duke mos e zhvilluar ndërgjegjen e tyre politike, i kanë pritur çdo zgjidhje nga Europa. Ta. Dhe kjo ka bërë një lloj apatie politike, e thënë 24. Dhe kritikon dhe mentalitetin tjetër që është dhe sot që më mirë na qeverisin tuaj se sa ne vetë shqiptarët, që është katastrofike. Dhe Mitati thotë, në qoftë se administratorin e huaj e do për të mësuar nga përvoja e tij, dhe përvoja e qytetërimit është një gjë që mësohet me shumë vështirësi, dhe është mirë ta marrësh atje ku ajo është realizuar, kjo është një gjë e virtytshme dhe shumë e mirë. Por në qoftë se administratorin e huaj e do që të vesh orë qast dhe të shash bashkëdhetarin tënd dhe të thuash që ai që është atje më ka zënë vendin mua, kjo është poshtërsi dhe krim. Dhe mendoj që ky mentalitet vazhdon të ekzistojë për fat keq edhe në ne kemi shumë mekanizma institucione ndërkombëtare këtu në Kosovë, profesor, kemi Euleksin, kemi dhe Unikon, kemi Kforin. Dhe mendoj që është një gjë e mirë përballë imbrolios ballkanike dhe përballë rrezikeve eminente për shkak të formimeve ose mentalitetit që ekzistojnë në Ballkan, që ato janë prezente. Por problemi është se nëse do t'i referohemi Mitatit, nëse elitë, klasa politike kosovare i do ndërkombëtarët më mësuar nga përvoja e tyre, apo i do për të sharë bashkëdhetarin e vetë. Mirë. Profesor, një çështje shumë e rëndësishme që do ta konsideroja është niveli i dijes në shoqëritë tona, niveli i dijes në universitetet tona, aty ku realisht prodhohen, përgaditen, profilizohen, portretizohen kuadrat e reja për të mësuar gjeneratat e reja. Në çfarë niveli jemi, në çfarë gjendje jemi, si në Kosovë, si në Shqipëri? A unë mendoj që nuk jemi në lartësinë atësaj bashkësie vlerore ku duam të vemi. Po. Dhe kjo për mua është sfida më e madhe, në qoftë se do t'i kthehemi formulës Montesquieu-s, që
qytetari mund të vdes dhe njeriu të mbetet. Qytetari ngrihet përmes dijes. Niveli i dijes duhet të parafrohet në këto parametra dhe për fat të keq unë jam shumë kritik ndaj cilësisë së universiteteve dhe kjo mendoj se është sfida më e madhe që na takon ne si edukator, si profesor që duhet ta ngrëm këtë të edukuar në tilla nivele. Pa qytetar të ditur nuk ka shoqëri të mirë. Qytet, sepse nuk ka shoqëri të mirë. Shteti së drejtës nuk do ndërtohet sepse do të manipulohet me instiktet e turmës si shto Tocqueville, vetëm dia mund të ndriçojë qytetarët për të kërkuar nga drejtuesit e tyre një shoqëri më të mirë. Profesor, ne falem edhe pak më herët për çështjen e dihet se shumica e shoqërisë shqiptare i përket besimit musliman. Do të thonë, si në Kosovë, po ashtu edhe në Shqipëri. Në Kosovë në masë të madhe i përket besimit musliman. A ka pengesa për të integruar në, jo vetëm në kuptimin politik në bashkimin evropian, aderimin në instanca politike, por në kuptimin e shkrirjes bashkimit kulturor me popull tjerë evropian, mu për faktin se shqiptarët kanë përkatësi fetare muslimane, shumica prej tyre flas. Jo, nuk mendoj sepse politika europiane nuk ndërtohet mbi parametra fetare. Do të thënë, politika nuk ndërtohet mbi bazë humoresh fetare. Dhe për këtë jam i bindur sepse nisem nga dokumentat që ka prodhuar Bashkësia Europiane, të cilat nuk ndërtohen. Ju e dini dhe diskutimi kushtetutës me propozimin e polake për të futur krishterimin si vlerë nuk u vendos. Pra, tregon se më lejohet me të që ndërhy dhe të marr një paralelizëm, kemi dokumente. I kam lexuar këto që s'na fusim pse jemi shumicë musliman, pse na lanë të tjera. Jo, dokumentave që po i referoni. Për shembull, ne në Kosovë ka mjaft dokumente, për shembull një rast krahasues, luftës kundër korrupsionit, apo edhe në Shqipëri. Edhe po ti shosh dokumentet, duket se është duke u bërë një luftë e jashtëzakonshme, mirë po realisht ajo nuk ndodh në atë masa që proklamohet. Edhe tash po përpiqem të tërheq një paralele edhe me këtë se pavarësisht asaj, megjithatë ekzistojnë ato paragjykimet dhe ekziston një lloj hendeku mes se ka bot kuptime të ndryshme në Oksident dhe në Orient për këtë. Sigurisht që ekziston mentalitete sepse qenia njerëzore nuk është një qenie e përsosur, dhe aktorët që i përpunojnë, po them për konventat europiane nuk e kanë përjashtuar këtë komponente në arsyetim. Sepse do të gjykojmë mbi dy gjëra, ose do të gjykojmë mbi si thua, mbi parimin, ose mbi real politikën. To janë dy gjëra. Por unë nuk e kam ndeshur shumë këtë gjë, por unë nuk mendoj se fakti që ne jemi prapambetur vjen si do një paragjykimi që për katësin musliman e tjera. Unë mendoj që më shumë ndodhet sfida e ndërtimit shtetit të së drejtës, që ne të jemi pjesë e këti komuniteti vlerorë, dhe nuk qëndron aqë pse ne kemi një shumicë muslimane, për faktin se janë studiusit përëndimor të cilët kanë evidentuar më mirë se sa ne faktin e tolerancës fetare ndërmjet shqiptarëve. Alen Duselier, për shembull, ka një frazë fantastike kur thot kjo tolerancë shëmbullore shqiptare përbën nder për atë popull, pavarësisht kush kanë qenë protagonistët e kësaj. Mirë po, atëherë shëshqia jonë ka qenë shumë konservatore, tash jemi të hapër për të absorbuar shumë... Po pa tjetër që... Njohje nga gjitha anët. Pa tjetër ne këtë vlerë, që se ta quajmë një vlerë të Republikës Tolerancën, duhet ta ruajmë dhe duhet ta përsosim për në funksion të paqe sociale, për dhënë edhe prova të një virtyti republikan për Europën, sepse mund edhe të dëmtohet, shënja ka plot që mund të dëmtohet. Prandaj dhe këtu qëndron alianca, elita e politike dhe kulturore të mbajnë gjallë këtë virtyt dhe të shërbejnë këti procesi. Për fund, një sfida tjera, qka e presin shoqërinë shqiptare në përgjithësi për të marë një vend meritor në mesin e
kombëve tjera evropiane. Sfida më e madhe është që ne të jemi vetvetja. Në kuptimin që ne duhet të, si të thuash, të prezantojmë kësaj bashkësie vlerore, vlerat tona, dhe të jemi pjesë e kësaj, e këtij komuniteti vlerore me dignitet, dhe ajo që thash me duhet të ndërtoj një patriotizm iluminist, me qëllim që ta bëjmë jetën shumë thjesht, sa më të lumtur dhe sa më me mirëqenie, sa më të lartë. Kështu i kemi realizuar, kjo është sfida më e madhe. Ose dhe e treta, ajo që thash, sfida më e rëndësishme është si të organizojmë lirinë politike dhe civile, me qëllim që të ndërtojmë një shoqëri të drejtë. Kjo është sfida më e madhe dhe kjo kërkon një impenjim shumë të madhë dhe kjo kërkon që të shkëputemi nga fryma e merkantilizmit, afarizmit, përfitimit, sepse këto janë veset më kia. Po e doja të ambyllë këtë kapitull me duhe referuar të Tocquevillit, cili është, jo se i referohë mu, por aktualisht në përëndim për botohen shumë pjesë, sidomos dy kapitull në Francë, ribotuar tash i herët dy kapitull e fundit veprës demokracia në Amerikë, sepse ai ka parashikime shumë geniale për demokracinë, sepse dhe ajo mund të shkatërrohet nëse nuk ruan disa parametra. Se është i vetmi mendimtar që e ndërtoi mendimin në raport me të ardhmen, jo me të kaluarën. Shumë mendimtar filozofi politike e ndërtoni mendimin duke referuar antikitetin greko-romak. Tocqueville e pa raport me të ardhmen. Dhe ai ka një frazë të jashtëzakonshme për mua që thotë, në qovë se motivi nxitës i njerëzve në shoqëri do të jetë shpirti i përfitimit, ata do ndeshen me probleme të mëdha në të ardhme. Profesor, fare në fund, një pyetje pashmangshëm edhe për filozofin, mënyrën kuptimin ma të ngushtë të fjalës. Ku është niveli i filozofisë zhvillimit saj në Tiranë dhe në Prishtinë, si pas jush? Unë mendoj që nësaj të përpjekjeve të kolegëve tanë është bërë një punë e lavdërushme në sjelljen e mendimit të përparuar. O pja, mos harojmë që, ndoshta ju keni qenë më të hapur për këtë, mos harojmë që ne nuk kishim fare veprat e autorëve të mëdhenj të përkthyer në gjuhën shqipe. Kështu që tashmë ne ke në Shqipëri për shkak të përpjekjeve edhe të fondacionet e individve të caktuar, është krijuar një fond shumë i mirë literature që do t'i shërbej, kuj do t'i shërbej, do t'i shërbej njërzve të ndimojnë lirëshëm dhe pashtërëngim në mendim. Detyra e filozofisë kjo është. Nuk filozofia as bëhet thesar, as ka fituar njëri nga filozofia, detyra e saj është t'i mësoj njërzit të mendojnë lirëshëm dhe pa frikë në arsvetim. Po ta bëjmë ne këtë gjë, e kemi realizuar detyrën dhe jemi bërë pjesë e asaj përpjekje për realizimin e lirisë. Profesor, kisha shumë kënaqësinë që e kisha në studio. Faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit për këtë profesor. Leksionin që ishte shumë i dobishëm për mua dhe besoj edhe për shikuesit e televizionit publik të Kosovës. Pra të nderuar shikues, realizuam intervistë me profesorin e filozofisë, profesorin e nderuar nga Tirana, profesorin Gjergj Sinani. Kaq për këtë emision Target, ju vazhdoni të më shkruani në faqen tonë në Facebook Target Viz.rtk e pashtu në email adresën tonë target@rtklive.com. Repriza si zakonisht nesër pas lajmeve të orës 15. Natën e mirë.